Po, ka ndryshu koha drejtëm në tanë në kohën ti me ka pas vajza të tila, do më thonë që jam me grimin me ato, me veshje, me gjitha, por unë deri në matur, do më thonë këm qenë fmi. Unë këm pas flok kaqurela si të lidës, i këm majtë kështu kaqurela, me ato shnullat e metalta. Do më thonë këm qenë fmi, deri në matur. Në mramjen e maturës, kure përfundum, do më thonë, shkollën e mesme, në mramje të maturës kishim mramjen solemne, edhe aty unë ndryshova. Ishte hera parë? A, e ishte hera e parë. Edhe kur u grimosa edhe ndrova pak formën e flokve, dola, do më thonë, në sheshën e Prizrenit me që unë këm bindër në Prizren, edhe ndjeva vetën shumë keqë gjatë gjithë kohës, e shikoj shande i kënde, ngu duke si kurse të gjithë po më shikojnë, sepse unë ndryshova. Mirë po prea saj dite, unë ma jam kja. Prea saj dite nuk e keni ndryshuar stilin asë njerë? Absolut, dhe më thonë, prea saj dite, unë gjithmonë jam e vishën, pa tjetër, si duhet më ndaj dhe kom punu në arsim, shumë herët kom fillu me punu në arsim, edhe kod një veshjes të neve ka qenë, në pëson kemi pas kodin e veshjes, ku s'ka pas e këzë agjerime, s'ka pas. Kështu që unë gjatë gjithë kohës, kom qenë kështu. Atëherë kapelat në shkollë nuk kom guzhu, do më thonë, ka qenë kodi, a në mrami e në ora 7, korë, zë mësë me marë munges për arsyshma të pa tjetër, edhe shëshirin pa tjetër. Edhe shëshirin pa tjetër. Kështu që vazhdoj që nga jo moshën jo pja. Po ato komentet në dërvite, qëtë kanë qenë ato komentet? Komentet në fillim kanë qenë, ato grimasat, ato grimasat, mirë po mu ato nuk më kanë interesu. Fatë barësisht që unë dhe bashkëshortin, do më thonë, kemi qenë tipa që absolut asë njëherë nuk në ka interesu. Nuk në ka interesu, neve kemi dalë dorë për dorë, neve kemi dalë me para dite me njenin sheshir tjetërën, mas dite me tjetërën, do më thonë, ajo ka qenë vesh dëshira jonë personale, dëshira ime personale, edhe realizime gjithmonë i kom pas të 100%, kështë që nuk kom pas probleme fare, edhe që atëherë unë naturisht i shpëshojnë nuk ndryshojnë. Një të regova, duhet me përseri prapë që duke një shumë bukur se nuk mundem. Po për afërsisht, e dinin ndryshat sa e keni në koleksionin e juaj kështu të përgjithshëm? Të mu, aty kemi konfliktin unë edhe mami. Ku për i lani, ku? Aty kemi shumë konflikte me mami, se mami sërë të shkoj dikon, gjithë mund të një shesher, të lutëm një shesher, edhe një herë, dy herë, unë jasjel shesherin, po e shoqë që shesherat dhe me thonë të në koni kërkon, edhe ma një herë një ditë edhe kuri një numroj gati 100 i ka, 100 shala, se si cili shëshire ka nga një ljule, i ka fustanat e kombinu me si cili, ndo me thonë, dojmë me lujtë nga veshje e mamit, koleksion qantave, koleksion të këpucave, koleksion, ndo me thonë, si me pas 20 vjeqë, që i kemi atë në kisi për me qenë. Unë i kom 15 në për 13. Po, po. A në faktu në nuk i kom gjahit. A ka e dikush që ju ka në gjahë në këtë pjesë? Po e vreni dhe rritash, apo jo? Jo, jo, jo. Mami më thotë, kam i tilon shëshirat, kështu, kur trashegimi. Edhe unë e gjithmonja voj me veti kam e t'i dhonë. Kretë komplet. Êshtë të shka që karakterizash. Edhe mbaj edhe unë e shëshira, po jo shëshira në të stilit mamit, unë i maj shëshirat pak ma ndryshe. Êshtë e bukur, është bukur duket femna, duket shumë elegante, por kështu nuk e preferoj shumë. Nuk e përkra fort. Nuk e përkra shumë. Me qenë se unë vendosi vetë, kështu që nuk e... Jo, jo, nuk i përzihem asë, nuk... Po, nuk i kam gja, do me thonë, nuk... Stilin betet të nek. Kështu i kam gja me trupe, me gjdo gja, po jo me veshje. Dhe pjesa e stilit s'keni mujtë me u bajtua. Jo, edhe pse ka insistu shumë herë. Ka insistu, ka që qëte këtë lullje këto, qëte këta këto. Kam insistu në raste speciale, do më thonë. Po, normalisht speciale, se gjithë do ditë. Unë jam kundra, mund të them, kundra farmerkave. Që unë jam dhuroj. Tjetër që unë nuk i kom bajtë, do më thonë pe i lamate, naturisht komplete pantalona ato gjitha, por farmerkat në gjithë rast, në gjithë rast, do më thonë unë ato nuk i preferoj edhe asë kujtë, nuk ja kisha pëlqy. Ndo shta i rinë mirë, e kuptonë, mirë po,
ato të duhet me pas edhe trupin me ndoj shumë, shumë, shumë të bukur dhe të korrigjum për me mbujt mi vesh tonë. E tash nuk po më pëlqen edhe nuk e preferoj, dhe më thonë edhe e them që farmerka nuk është. E nuk mundet askush me mbinë që një feme nuk i ka minimum i 5 fistona. Edhe me dalë në rastet ku. Ti eftona te me dalë dikun, a e vjenë në farmerka. Unë menoj, dhe më thonë, jam kundra kësaj, edhe natyrisht, edhe për e lidën, kur del kjo, i thonë, ti e që jetu dalë me mu. Farmerka, shpe. Ti duhet të dalë me mu. Ki, kujdes se që farë të vërdesh.